Po fat mirë, unë dëgjoj. Mirëmbrëma nga Shkupi, ju në Saraj, nisini shumë largë për shoqë që keni shpall fitoren, për të themi urime, për deri sa po presim edhe rezultatë të KSZ-së. Kemi atmosferë festive pasi që fitojnë simpatizantët e bashkimit demokratik për integrim. Mirë. Dhe festojnë, kuptohet. Mirë, në thëni, a keni, a mund në thëni dalime në vota, se si është, sepse ju në dëgjumë, po ishte një eufori shumë e madhe. Dalimi në vota është rezultati 8877 për bashkimin demokratik për integrim, 7920 për koalicionin opozitar. Mirë, po të gjojmë edhe... Fatmir, unë kërkoj falje se shumë dobet të gjohet, lejoni t'i falenderoj gjithë qytetarët e komunës Saraj për mbështetjen dhe t'ju uroj fitoren për një program zhvillimor për Saraj dhe shqiptarët e Shkupit për gjithësi. Kërkoj falje, po aq ka mundësi që të dëgjoj.